Ndonë se në një situatë të pazakont për shkak të pandemisë së COVID-19, gjatë muajt shtator, maturantët kryen procesin e regjistrimit për ciklin e studimeve universitare. Në Universitetin Aleksandër Moisiu në Durrës, mësohet se ka përfunduar faza e parë e regjistrimit të maturantëve që rezultojnë fitues në programet e ndryshme të studimit. Rektorja e Universitetit Aleksandër Moisiu shpreh se deri tani procesi ka ecur shumë mirë, pasi afro 80% e maturantëve kanë përfunduar procesin e regjistrimit. Mund të them që procesi i regjistrimeve në Universitetin Aleksandër Moisiu Durrës po shkon shumë mirë. Nga 2947 kuota që ne kemi kërkuar për të miratuar këtë vit nga Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinis, deri tani janë regjistruar 1600 student. Është numri konsiderueshëm, jemi pothuajse te 50% që në përfundim të fazës së parë. Krasimisht me vitin e kaluar në këtë kohë jemi te 80%. Pra edhe pse numri maturantëve këtë vit është më i vogël se sa numri maturantëve vitin e kaluar, mendoj që situata në UAMD është shumë e mirë. Në lidhje me preferencat e maturantëve, rektorja shprehet se degët më të kërkuara janë ato të administrim, biznes e financë, infermieri dhe teknologji informacioni. Në fakultetin e biznesit, programet më të kërkuara janë financë kontabilitet dhe financë bank, dhe janë programet cilat pothuaj se janë drejt e zaurimit të gjithë kuotave. Programi studimit, infermieri e përgjithshme, mami dhe fizioterapi janë programe që pothuaj se po mbyllen dhe po plotësohen të gjitha kuotat. Programi studimit drejtësi në Fakultetin e Shkencave Politike e Juridike, edhe pse ne kemi rritur numrin e kuotave këtë vit, e kemi tej kaluar gjysmën e ezaurimit të kuotave. Programet e studimit të mësuesisë, edhe pse nota mesatare këtë vit është rritur, pra nota mesatare në hyrje është rritur, ka një ngritje të konsiderueshme në aplikime dhe ka një ngritje të konsiderueshme në regjistrime krahasimisht në vitin e kaluar. Pra kjo tregon një tendencë të maturantëve drejt programeve të mësuesisë. Në Fakultetin e Teknologjisë së Informacionit, Shkenca Kompjuterike dhe Teknologji Informacioni janë dy programet më të kërkuara deri tani nga maturantët. Dhe sigurisht në programet dyvjeçare kemi një tjetër kategori studentësh, janë studentët që vinë me një mesatare më të ulët se sa studentët e programeve bachelor, kemi një rritje përsëri krahasimisht me vitin e kaluar. Universiteti Aleksandër Moisiu në Durrës ka 5 fakultete me rreth 1000 programe studimi gjithsej. Edhe këtë vit, studentët e vitit të parë do t'i kenë të sigurta për zgjedhjet e tyre, pasi asnjë nga degët e tij nuk rrezikon që të mbyllet.